Ambasadori amerikan në Kosovë Filip Kosnet ka reaguar pas arrestimit të 8 zyrtarëve policor. Ai ka shkruar se është impresionuar që pas raportimit qytetarëve institucionet kanë reaguar. Askush nuk duhet të jetë mbi ligjin. Është inkurajuese të shohësh institucionet që reagojnë pas raportimeve të qytetarëve dhe duke vepruar në raportin e një qytetari dhe duke i mbajtur zyrtarët përgjegjës, ka shkruar kështu Kosnet.